Bismillah, sot kam pregatit kulpite me cikla edhe me gjath me vez me kos na boft mir shumë ashtë e mir ashtu pje kalasu bogati edhe të të nxermi tane edhe pak do në pjekën shumë ashtë e shishme. Kulpitja është gati, vetëm me ndërë pishporedit, është shumë e shishme. Kulpitja me gjatë, me vaj, me kos, me vez, me krejta, ja kam bo përgatitje, vetëm më ftof edhe me hangër. Dreka tash është gati, me speca gjeksa, me qep treja, edhe na boft mirë pitja, pite rëmullakt, me kos, me vez, me oshte shishme, na boft mirë. Me speca gjeksa, që i kam marak speca gjeksa, helma, na boft mirë. Na boft mirë dreka, recepi nanës, na boft mirë.